Problemet në të cilat po kalon familja shqiptare kërkojnë një dialog të gjerë ku të përfshihen të gjitha faktorët. Kjo është kërkesa që adreson kleriku Dom Gjergj Meta, ndërsa ndodhen në Lezhë ku foli rreth themës martesa dhe familja në ndryshime të mëdha të kohës tonë dhe sfidat për kishën në Shqipëri. Sipas tij, kjo temë duhet të bëhet edhe pjesë e reformës në drejtësi, për të cilën Dom Gjergj Meta thotë se shpreson që ky shqetësim të gjej vend në ndryshimet kushtetuese që do të ndodhin. Unë e shoh familjen si një pikë nevralgjike, e shumë të rëndësishme dhe të dialogut të faktorëve të ndryshëm shoqëror, shteti, kisha, institucionet të tjera fetare, institucionet të tjera OJQ-t, për shembull, që merren sidomos për problemet e grave dhe të fëmijëve, edhe për ndryshimet e reja kushtetuese për reformën në drejtësi. Mendoj që duhet shohim me kujdes se ku janë ato pika që preket çështja e familjeve dhe besoj që ka diçka edhe në këtë reformë të re që po bëhet në drejtësi. Edukimi për familjen si brenda ambienteve të kishës, ashtu edhe në institucionet e saj të arsimit, është një prej angazhimeve kryesore që kisha ka ndërmarrë për të mbrojtur familjen.